Lajme dhe shplajme. Etimologët zbulojnë kuptimin e fjalës zvërnec, ajo rrjedh nga fjala zvarr ec. Donald Trump kur u pyet se çfarë dinte për investimet nga dhëndri i tij në Vlorë, ai u përgjigj: Edi Rama. E pazakontë në Shqipëri, ulet çmimi i naftës. Instalohet semafori i parë në Vlorë, sa herë që ai tregon me ngjyrën e kuqe shenjën ndalo, vlonjatët ia kthejnë. Po prita që të kemi vënë ne ty, jo ti ne, po ky. Durrës, deti tërhiqet 2 metra nga bregu, banorët mendojnë se po kërkonte parkim. Pas tenderit të ri të shpallur për qentë endacak, thuhet se çdo qen do të përfitojë 260 euro në muaj. Pas kësaj qytetarët kanë deklaruar. Woof, woof, woof. Miau. Po ti çfarë do të jeni?